Gjukata Administrative e Vlorës vendosi të rëzoj padin e banorve të lumasit kundër kompanis Salilari dhe bashkisë u Kuqovës, që kërkonin anulimin e lejes për shfryzimin e burimit të sinecit, djetra banor të lumasit janë shperë të shgënjuer me vendimin e gjukatas, por jo të dërzuar. Nuk është bazuar në asin lig. Jemi shumë të pregunat vendimi i gjukatas. Dhe dresia sot për mua është përdosur. Nuk e prisim këtë vendimin sot e kemi pritë me shumë të trishtishmë. Avokatin mbrojtës i banorve, Arben Langozi, akuzoi gjyqtarën e çështjes e Mashauli si antare e Forumit të Rinor Socialist, që merr vendim në favor të oligarkëve dhe qeverisë. Langozi paralajmëroi apelim të çështjes. Gjykata bëhet pal me oligarkat, kret kjo gjyqtare e cila është e është pjes e freshit dhe aktualisht vjen edhe gjykon çështje të cilat kanë sensibilitet përveç ankimit që ne do depozitojmë në gjykatën e apelit, do të çojmë në ndjekje penale këtë gjyqtar Për dy vite, banorët e fshatit Lumas kanë shvilluar protesta e greve aurie në mbrojtit të zonës mbrojtur të Sinecit, e cila do të shfrydzojnë nga kompania Salilari për ndërtimin e një ujë selësi.